Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Vllazni të nderuar, na jemi duke shpjeguar librin e Shekhul Islam Ibn Taymiyes, dallimi mes miqve të Allahut dhe miqve të shejtanit alayhi lane. Mirë po, sonte e poshtë arsyeshme që më bëni reagim rreth një emisioni që është paraqitur apo rreth punës së gjenve, apo punës së mohimit gjenve, punës së sulmit të gjenve ndaj njerëzve. Dhe e poshtë në atë emision, realisht e ishte para një ove, një emision ishin prezent aty dy hoxhallor, dhe ata e trajtuan çështjen e gjenve dhe punës e sulmit të gjenve, apo disa rukje gji. Dhe pas një ove, javën tjetër ishin sjellur në atë mexhlis, apo që mi thonë, në atë takim, edhe tri njerëz të cilët ishin psikolog, edhe njëri prej tyre ishte edhe psikiatër, po dy psikolog dhe një ishte psikiatër. Fillimisht duhet me bëhet dallimin mes psikologëve dhe psikiatërve, apo neuropsikiatërve. Psikologu vllazni nuk mirët me barna. Çështja aty është vetëm menaxhimi i problemit. Më thonë me një aspekt, keni problem të caktuar, shkon te psikologi dhe e zgjedh. Apo t'i jep disa instruksione, apo disa metoda, disa mjete se si mu largu prej këti problemi. Kjo është çështja e psikologut, që me e kuptu. Ndërsa psikiatri çfarë bën? Psikiatri kuron në përmjet terapisë, jep një ilaç caktuar, apo sepse ka raste caktuara që mund t'jen hormonet, probleme me hormonet dhe t'jep do të terapi të caktuar. Dhe kjo është dallimi mes psikologut edhe psikiatrit. Po ajo çka ma shumë breti ishte se këta psikolog, njëri prej psikologve dhe tjetri psikiatër e mohonin çështjen e gjinve. Dhe nanën tjetër thonin që ne i besojmë Allahut subhanahu wa taala. Nanën tjetër thonin që ne i besojmë Kur'anit, apo ne jemi musliman në atë kontekst. Mirë, po nëse thonë ne jemi musliman, ti duhet me ditë që duhet me i besu gjinve. Sepse një sure e tërë quhet El Gjin, apo edhe hadithet profetike, kemi 10 hadithet të pejgamberit alayhisalatu wassalam që aludon, që na tregon se ekzistojnë gjinë. Apo, nëse Allah subhanahu wa taala e ka krijuar njeriu prej dheut, ku është problemi me besu që Allah subhanahu wa taala i ka krijuar gjinët nga zjarri? Apo, thot Allah azza wa jall, dhe ai i krijoi gjinët nga flaka pa tym e zjarrit. Dhe më thonë nga flaka e sipërme, si përfacore, ajo flakë e cila nuk ka, do më thonë, ngjyrë me një aspekt, apo kuton, nga që ajo flakë është e kryuar. Ndërsa, Allah subhanahu wa ta'ala për njëri unë, qëfar thot? Wa idh kale rabbu ke lil mela i keti inni khali kum besharim min tin. Dhe i tha Allah subhanahu wa ta'ala me lajkeve, thot, unë po kryoj një njëri nga balta. Nëse Allah subhanahu wa taala e krijoi njeriu nga balta, kush problemi me i besu që Allah subhanahu wa taala i krijoi gjinët nga zjarri? Dhe gjinët janë të krijuar para njerëzimit. Para njerëzimit. Dhe kur Allah subhanahu wa taala do thotë e krijoi njeriu, i tha melajkeve që do të krijoj një njeri, një krijes njeri, çfarë i than gjinët? Çfarë i than melajket? Realisht i than, ja Rab, po krijon një krijes që bën gjakderdhjen në tokë. Ulemoja e thonë, ku e ditën me lajket? Apo kuptan, se tarmën nuk e din me lajket. Ulemoja thonë, kanë pytë dhe e kanë sëqaruar, kanë thonë se në bas të gjinve. Sepse gjinët kanë shkaktu trazira, gjakderdhe në mesin e tyre. Për atë arsye, Allah subhanahu wa ta'ala i tha, pse po i kryon një kryes që bëjnë gjakderdhe, apo që mbytën e me zveti, bëjnë zulumet të caktuara. Atër Allah subhanahu wa ta'ala, qëfar i tha? Tha, unë e diatë që ju nuk e dini. Në një aspekt ka me pas besimtar që e adhërojnë Allahu subhanehu e ta'ala. Po ashtu Allahu subhanehu e ta'ala thot për shejtanin, qoft nga njerëzit edhe gjinët, thot innehu jerakum hua ve kabiluhu. Thot ata dhe kabilet e tyre, fisi tyre ju shohin juve, ndërsa ju nuk i shihni ata. Çka i bie? Që na nuk i shohim gjinët. Apo, mirë po gjinët neve na shohin. Këtu është një ajet kuranor që e thot Allahu subhanahu wa taala suratul A'raf ajeti 27. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala thot wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinn. Çfarë po thot? O idh qulna, dhe kur ne i tham me lajkeve binin sejdë Ademit alayhis salam. Krejt i rënë sejdë, illa iblis.
përveç iblisit. Çfarë thot? Thot illa iblis kane min el gjinni. A i ishte thot prej gjinve. Dhe vazhdo në ajeti thot, fe fesako an emri rabbi. Dhe thot, e kundërshtoj urdhrin e Allahut subhanehu ve teala. Po të kallëzën që Allah subhanehu ve teala i tha me lajkeve, unë thot po e krijoj, apo thjesht ju tha me lajkeve, po e krijoj një njeri që ju du të miron sejgjde. Kriti ron sejgjde për pos kujt, illa iblis. Kjane minel gjin, kjane minel gjin, përveç gjinit i cili ishte, përveç iblisit i cili ishte gjin. Dhe aje kundërshtoj urdhën Allah subhanahu wa ta'ala, dhe këtu kemi argument që Allah subhanahu wa ta'ala paska krijuar edhe iblisin, paska krijuar edhe gjinin. Apo, kur Allah subhanahu wa ta'ala urdhoi me lajket si qëtam dhe iblisin të binë në sejtë Ademit a.s. në shenë respekti, jo adhurimi, mos të keq kuptohet, sepse në umetet e kaluar a vlazni, sejtë ka qenë e lejuar njerëzve mjuro. Sejtë jo adhurimi, po sejtë respekti. Apo, edhe jo rastësisht, Muadh ibn Jebeli, kur e ka qu Muhamedi a.s. për me përhap dinin Allah s.w.t. në Shamën Jemen, thot kur i ka por priftave duke ju ron sejde, ka arë të pejgamberi a.s. i ka ron sejde. Muadh ibn Jebeli i ka ron sejde, Muhamedi a.s. Thot ja po adhë që e të bo, unë e të qova të të uhit me mësu atje, mi thirë njerëzit la ilahi la Allah, ndërsa ti po vish mu, po mbi sejde, po thom klapat, asha po. Thot po ata, thot, priftat e tynve, ti je shumë më i vlefshëm se priftat e tynve që i binë sejtë ata. Atër thot, jo, si kur ta kishte lejuar Allah, subhanahu wa ta'ala, sejtë i miro, dikuj tjetër, pos Allah, kish me leju, thot, miro sejtë, gratë burave, që që kanë rëndësit madhe, pesht madhe, burat tek gratë, mirë, po nuk leju, thot. Por se, në umetet tjera ka qenë e lejuar. Edhe kjo ka qenë sejtë, respekti, por shejtani u bo iblis, u bo gjini, u bo iblis, që kë iblisi, u bo shejtan, shkaku i qkoj, sepse e kundërshtoj urdhin Allah, së panu tala, për miras se gjde respekti dhe thët njeriut. Po ashtu Allah, subhanehu e ta, thot, andaj se cila kryes, qoft njeri apo gjin, nëse i kundërshton urdhat Allah, subhanehu e ta, ajo shejtan. Shejtani vllazni mundet me qenë njeri, mundet me qenë gjin. Apo, shejtani është që i kundërshton urdhrat e Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu subhanahu wa taala, "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwa." Dhe thot çdo profeti thot, dhe kështu çdo pejgamberi kemi bo thot armiq. Vazhdon ajeti thot, "Shayatin al-insi wal jinni." Shejtan prej njerëzve dhe prej gjinve. Çdo njeriu të mirë, çdo njeriu të mirë ka me pas, çdo njeriu i mirë ka me pas armiq prej shejtanëve njerëz edhe prej shejtanëve xhin. Apo siç thot Allahu subhanahu wa taala për pejgamberët e Allahut, thot El-An'am 112. Tani lind pyetja. U kuptum. I thuni njëri i cili është musliman, ja citon këto ajete kuranore, edhe i tregon edhe bindet thot po mirë ka xhin. Tash ku është problemi? Që këta gjen mundën me të sulmu të. Ku është problemi? Pse po e mohon sulmin e gjenve ndaj njerëzve? E sulmon, Allah, e sulmon. Kemi transmetime. Tani kemi hadithet e pejgamberit a.s. për ekzistimin e gjenve. Thot Muhamedi a.s. Thot kur ta dëgjoni, thot kakarisjen e gjelit. Mëngjes, apo? Thot lutën i Allahun nga mirësia. Sepse ai qëfar shë? Me lekët ishe. Mirë për nënën dhe kundërt, kur ti dëgjoni palje në gomarit, thot, thot kërkoni strejmë të kalo, sepse aje ka por shejtanin. Dhe thot, sepse aje ka por ndë një shejtan, e transmeton hadithin Buhariu dhe Muslimi. Qartë, për të tregon, Muhamedi a.s. që ka shejtan edhe ka me lajke, me gjithë se njerëzit e devjuar nuk i prejnën këto. Po ashtu Muhamedi a.s. thot, shejtani lëviz në për enet e gjakut. Shejtani lëviz në për enet e gjakut. Pastaj thot, për deri sa shejtani lëviz në enet e gjakut, ku është problemi që ai mos me të shkaktu probleme mendore dhe probleme fizike? Ku problemi? Vetë Muhamedi a.s. në transmetim thuhet, që thot, kur të ngriteni në mëngjes,
Kur të merë një abdes të tërhiqën e mirë ujnë në hund, sepse thot flenë shejtani në hund. Tërhiqën e mirë, thot. A kene po që është diek hunda? Tërhiqën e thot mirë, sepse vend strahimi i ti është këtu. Në? Dhe thot në hund. E një i ta gjoshtë dhe në për enët e gjakut si lët. Thot, pejgamberi a.s. kur bie nata, apo kur bët mbrëmja, thot merë një fmit shtini mrena. Se thot natë ku para akshomit, thot për hapën shejatinët, shejtanët. Pastaj thot kur bët tamam nata, thot munimi me mujnë me dalë. Mirë po në qatë ku para akshomit, shpërndohën shejatinët dhe mundën mi sulmu fmit. Andaj shtini mrena dhe mshjeli dirën me bismillah. Pastaj thot, ndërsa kur të kaloj një orë natës, lëni ata dhe mbyllni dyert dhe përmendni emrin Allahut, sepse shejtani mund të hap, nuk mund të hap derën e mbyllur me bismillah. Qartë hadithet e pejgamberit a.s. Ndërsa ata që i mohojn a diçka thënë shejtani është përqëllim e keqja. Po kupton, shejtani është përqëllim e keqja. Bile disa argumentojnë, thënë te na është një fjalë që do gjin kanë çati. Për njerëz është për qëllim, domethënë. Do shtë argumentin sonë morë çka njerëzit thon, argumenti është çfarë thot Allah dhe pejgamberi i tij, sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu Muhamedi alaihi wasallam thot, lidheni grykën e lëkurës së ujit dhe përmendni emrin e Allahut, mbuloni enët. Enët vllazni natën, për shembull, nëse nuk i lani enët në sudoper ku i lini ta zom aty, thot mbuloni dhe përmendni emrin e Allahut subhanahu wa taala. Sepse thot, nëse do të vendosni diçka mbi to dhe fikni zjarrin e llambave tuaja. Në një hadith tjetër thot, pse mi fik zjarrin? A di pse? Se vjen shejtani e urdhnon miun, edhe ai mi shkon dhe e prek llambën e ndezur dhe ta koll shtëpinë. Domethën vjen shejtani e urdhron miun, miu shkon tek llamba e zbret lambën poshtë dhe e kallë shpije. Hadithi tjetër thot, është një smundje një herë në vjetë që sillet. Dhe nëse, me një natë të caktuar, ti nuk i ke mbyllë enët, e lëshon, po thëmë kushtimisht në thojza, e lëshon virusin, edhe ti kur tanë në to enë, mundet me të paracit smundja. Dhe më thonë, gjitha këto sebepe, nëse ti nuk i merë, ti ki më koni ekspozum, dhe më thonë, sulmeve të shejtanve alehi lane. Tani, si pas logikës filozofionet këtynve, shejtanet shpërndohen në atë ku, përmendni emrin Allahut që mos të mund të hapë derën e mbyllur, i bie mendimi keq koha, po, se qështu po thonë këta. Shejtani është mendimi keq. Mira, që ka këton mendimi keq, po nuk është mendimi keq. Që ka këton? Dhe kjo është në kundërshtim me hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ibn Kabi ibn Maliku, kur bëm beslidhen ton ndaj pejgamberit alayhisalatu wassalam, e kanë bë beslidhen, briti shejtani, jerd i nati shejtanit, që u bë beslidhje, apo e njëti një zonë pejgamberit alayhisalatu wassalam që e lëshoj shejtani, dhe tha atë shumë nga moja kjabës, duke u aturhekur vëmendje njerëzve për mbledhimin e pejgamberit alayhisalatu wassalam dhe shokve të ti, dhe pejgamberit alayhisalatu wassalam i njohu atë dhe i tha, apo më dëgjon o armik i Allahut, tha për Allah do ta përkushtoj kohën time në punën kundër teje të shejtanit. Do të luftoj ty me mishë me shpirt. I tha Muhamedi a.s. Po ashtu i dërguar Allah sa sam në tregoj se gjinët janë tri loje vlazni. Tri loje të gjinëve. Loj i parë thot është që fluturojnë në ajër. Loj i dytë është që janë gjerprini dhe qenë. Gjerprini dhe qenë. Janë gjinë. Si kur për shambull, ka thonë pejgamberi a.s. Qenë i zi është shejtan, apo? Ku t'i shikni, vrisni, shkatroni, apo mbysni. Dhe lloji tyre, i tret janë udhëtarët të përhershëm prej një vendi në një vend tjetër. I trajtuam këtë çështje, apo hadithet, ajetet dhe hadithet e pejgamberit alayhisalatu wassalam, dhe një njeri i cili i sheh këto ajete dhe i sheh këto hadithet e pejgamberit alayhisalatu wassalam, dhe në fund prap thot i mohoj, ky person është rrezikshëm me dal pi thesa Allahut subhanahu wa taala. Me gjithë se thot jo musliman, me gjithë se thot unë i besoj Kur'anit, me gjithë se thot jo valla, o gjallart, po mërë që shjo, o gjallart se thonin aty, apo, o gjallart i respektojën e Kur'ani, po mirë, duhet me ledzu Kur'an, po që ky Kur'an për të thot që duhet me i besu këtë regjera, apo.
Ibn Taymi rahimullahu ta'ala thot asnjë nga grupet e muslimanëve nuk i kundërshtuan thot ekzistimin e gjinëve dhe se Muhamedi alayhisalatu wassalam u dërgua edhe tek ata. Muhamedi alayhisalatu wassalam nuk është dërguar vetëm tek njerëzimi, por edhe tek qenje të tjera që quhen gjinë. Domthon, Muhamedi alayhisalatu wassalam nuk është dërguar vetëm tek ne, tek njerëzit, por edhe tek gjinët. Merë në lexorën surën Gjin e shihni vetë që gjinët janë impresionuar, janë fascinuar kur i kanë një ajetet kuranore dhe kanë shku të vetët edhe ju kanë kallëzu për punën e Kuranit, për me i besu, sepse dhe ata do të dënohen ditën e gjykimit. Thotë çfarë, shumica e grupeve pabesimtare vërtetojnë ekzistimin e gjinëve, kurse Ehlul Kitabi në mesin e hebrejve dhe të krishterëve vërtetojnë ekzistimin e tyre, sikurse edhe muslimanët, edhe pse në mesin e tyre ka që e mohojnë. Sikur që janë Xehmit edhe Mu'tazilat. Xehmit janë, do të thotë ata që i mohojnë cilësitë Allahut subhanahu wa taala, dhe Mu'tazilat edhe këta i mohojnë cilësitë Allahut subhanahu wa taala, sepse shumica këtyre sekteve dhe imamët e tyre e vërtetojnë ekzistimin e tyre. Mirë tash, na ju bëjmë një pyetje. Këtyre njerëzve të cilët i mohojnë xhinët, i mohojnë sulmet e xhinëve ndaj njerëzve. Si shpjegohet kur një person para se t'i lexojnë fjalët e Allahut Azza wa Jall, Kur'anin, bisedon dhe nuk she asnjë problem me ta. Në momentin kur fillon mi lexu Kur'an, bën gjëra që të çuditshme. Si kuptohet kjo? Mirat, psikologët thonë, psikologët çfarë thonë edhe psikiatrat të cilët e mohojnë, apo i mohojnë gjinë dhe sulmin e gjinëve, thonë se ky person ka atak panik. Panik ataku, atak sulm të panikut. Dhe çdo gjë e jashtëzakonshme, pak më ndryshe, ky ka rragu. Edhe nëse ti i flet, bën muhabet qet apo bën një muhabet pak e rrit zonin, ti ke më pa sulmin e panikut, apo te ai. Kështu që edhe Kurani që po e lexon ti, këti i duket diçka e çuditshme dhe për atë arsye ky reagon. Jo se ka ne gjenesan. Kështu këta e trajtojnë. Kështu thon, apo? Pastaj thot, kur them gjendja emocionale i ndryshon, kam për qëllim se këti personi, kur ti lexohet Kur'an, ky e humb vetdijen dhe del një zot tjetër. Hadi shpjegoma, psikolog, ti psikolog. Se dhe unë psikolog, jam po edhe jam hoq. Te dyja ti kam unë, edhe ti psikolog, po ti si e hoq. E unë te dyja po ti shpjegoj tash. Hadi, ti që shpjegon tash zonën, kallëzo. Sa ta mundën me lidhë që shikimi trajtu në çështjet e faktorëve të jashtëm që vënë neuronet, ku e diunë, jo truni, pitrunit, hormonet, gjitha këto gjëra, halucinacionet, iluzionet, këto, këti këmë trajtu, edhe unë i di këto sanet. Atër që shi trajton ti meselin e zërit që ndryshon nga një person? Oshtë themën, i ledzot Kurani, e ndryshon gjendin emocionale e humbë, dhe pas ta i flet një zë moshkulli. Qysh, hajde kalëzëm të ibu, qysh. Ka ki me dalë. Nuk ki ka me dalë, o, inderu. Ski ka me dalë. Mase qështje ma e që ditë që me është për shama dhe flet një gju që aje nuk e flet, personi. E flet një gju që aje nuk e flet, kur heq. Kur qohet prej asaj hutia, apo prej gjumit, po thamë, kur qohet, nuk din kur gjo që ka ndodhë. Nuk e din atë gju që e ka full, aje person. Bëva ki ti i flet arabisht, edhe aje të flet arabisht. Qysh me kuptu këto, apo? Ata dalin për situatës, një zote di, dalin, gjen rrugdalje për mja sëqaru, për mja u përzime ato filozofit e tyre. Por nuk janë qështje që duhet me i besu. Edhe pse në këtë gjë, disa psikologë dhe psikiatra që nuk besojnë botën e gjenve, e shpjegojnë se ajo është një loj autosugestioni. Dhe më thonë, thjeshtot këj beson Kur'anit. Edhe ka një thot këj, në për video, në për disa vlaznia, apo ko e di unë e disa rukje gji, kanë dëgju që kjo e hyp vetdijen, fillon mudridh, edhe autosugestioni e abon vetë vetiju kjo, si të njën kuran janë isë mudridh. E mi rrëdhe ta këshyrë me një muslimani cilë nuk besa në kuran. Së po besa në kuran, eqë. Pse po ndikon? Hadi e përgjigje. Së po besa në kuran. Pastaj, hajde ta zom një personi cili e din arabishtën, fol poezi të Kur'anit, poezi arabe, së ndikon kërgjë, ku t'ja njësë me lezu Kur'an, ndikon. A mërveshaj arabishtën? Së mërvesh. Mërveshaj mërana që është. A kuptut? Dhe më thonë, fillon e arabisht full. Edhe e bon si Kur'an, ta zonë. Si Kur'an e bon.
Se ka poezit mundesh mi bo si Kur'an, me një, po thom si Kur'an, atë ritmin, apo rimën e bën. Edhe nuk ndikon kur gjo. Momentin si të fillon, me ajete kuranore, ndryshon gjendja emocionale, shpia botash. Edhe plus nuk i beson. A lejohet me i këndu një jo muslimanit, katolikit, krishterit, jahudis, Kur'an, për me nxjerr gjinët, apo për me kuru, po apo jo, çka e mërmenja? Që si beson Kur'anit. A lejohet? Po, lejohet. Lejohet. Sepse ti po i këndon kujt gjinëve, po i këndon gjinëve jo besimtar ta zon. Po gjinëve do besimtar mundet me qenë. A ka mundsi gjinë musliman me sulmu një musliman? A ka mundsi? Ka mundsi. Ka sepse është gjinë musliman zullumqor. A kupto? A ka musliman që janë zullumqor? Sa të dush. Musliman është ai, po zullumqor është. Ty li farë dziza, po edhe gjinë është zullumqor. I lexon Kur'an, e përkujton, e përkujton xhenetin, ja përkujton xhenemin. Ja nisë kanë dhe del. Jo muslimani, sulmu, ta zonë ka sulmu një femën, një mashkull, edhe ti duke i lexu Kur'an, e thirrën islam. E pranon islamin, e shpesh ja ditën, del prej trupit. Apo, mirë, krasim për ta kuptuar çështjen më mirë tash. Duke mendu bashkë një natë, thash, qësh me bo një krasje, se du të pak do krasime me logik shtu, me i trajtu mirë, që mja u fut në kokë njerëzve tjilë. Kur nuk i bëjnë dobi ajetet kuranore, kur nuk i bëjnë dobi hadithet e pejgamberit a.s. Në disa raste lejohet edhe logikën me përmet, që nuk bjen kundërshtim ajetet edhe hadithet e pejgamberit a.s. A do t'ishte e udhës vlazni, një imunolog, apo një dietolog, dietolog është të dini me dietë që mirët për me forcu imunitetin, apo më ushqy shëndetshëm. Me thonë që nuk ka viruse dhe bakterie. Me thonë s'ka viruse dhe s'ka bakterie. Pse s'ka viruse dhe bakterie? Sëpse thotë, une e mësoj qysh më forcu imuniteti. Dhe s'ka viruse, s'ka bakterie, a i nuk smut. Nëse një njëri ushqyet shëndetshëm, nuk ka mundësi më smut. Ky njeri nuk po ushqyet shëndetshëm edhe po smuhet, por nuk do të thotë që ka viruse edhe bakterie. Të njëjtën gjojnë edhe këta psikologë edhe psikiatra. Çfarë thonë? Nëse ti e menaxhon situatën mirë, problemet i menaxhon mirë, ti nuk smuhesh. Apo kupton? S'ka nevojë, nuk ka gjin. Kjo është prapa me teori me mendu. Kështu e trajtova. Mirë, ta zëm nëse këta imunolog apo dietolog na vinë me instruksione edhe mënyrat të ndryshme se si të ushqemi shëndetshëm që ta forcojmë një imunitetin që të mos sëmuremi. Pasi shkaku imunitetit dopt, njeriu sëmuret, apo? Dhe, nëse ti mirësh me personin, je pushqim të mirë, apo terapione, ku e dione, atër këj person nuk sëmuret, apo? Së është i fuqishëm. Edhe, çështja e viruseve, çështja e bakterieve, çështja e kotën nuk ndikojnë këto gjëra, apo këta ma qenë mallin vllazni, sikur disa konspiracionista që thonë që virusi Covid s'ka ekzistu, kjo pallavër është. Korona nuk ka ekzistu, pallavër është. Filloni, për shembull, u diagnostifikua me Covid dhe thotë nuk u smuhet, s'ka pas asnjë shenjë. Përderisa ky person s'ka pas asnjë shenjë, i bie që virusi ka. A kanë thonë kështu? E une e kum pas virusin, që jem kërë. Këj personi e ka pas, është diagnostifiku me smundin COVID, mirë po i kanë thonë që s'ka virus atërë. Sëpse këj qëra, përshet, kish pas virus i shkon smut. Kështu jënë këta konspiracionista, apo këtan. E një të gjë është edhe me disa psikolog dhe psikiatra që japin instruksione se si me menagjuar atak panikun, obsesionet dhe në anën tjetër i mohojnë gjenët. Qëka dojnë me thonë këta vlazni? Që na i kemi pas të të smut, të cilët, kanë pas vezvese, obsesione e thënë, kanë pas vezvese, kanë pas të thëtë probleme, atak paniku, edhe na psikolog, i kemi dhënë disa instruksione, disa për me amenagju problemin edhe është shëru. Ska nevoj për rukje. Ska nevoj, ska gjene, apo, të qëfar gjini mërë. Këtë ka thjesht probleme, do më thonë, me vetë vetën. E mirë. Ku është problemi për shamën nëse një person është besimtar dhe i mbështetet Allahut subhanahu wa ta'ala dhe i bën dhikret e mëngjesit dhe të mbrëmjes, fal namaz dhe gjitha këto gjëra, edhe normalisht edhe ky shërohet. Apo, pse shërohet?
sepse këto janë mbrojtje prej shejtanit të mallkuar. Po nuk do të thotë që nuk ekziston shejtani. Sepse gjinët vllazni apo shejatinët e shikojnë njeriu sa është i dopt. Dhe ja qelin, ja bëjnë tru, ja bëjnë vendin autostrad që me ndiku ata te ky njeri. Nëse njeri u është i mbështetur në Allah subhanahu wa taala dhe i merr instruksionet prej psikologut, qyse normalisht duhet edhe me psikolog dhe me psikiatra më konsultu musliman që e besimtar. Dhe gjitha këto gjëra, i merr këto instruksione, këto mjete, këto sebepe, atëherë e ka më të lehtë me të i kalu çështjen. Për shembull, ka raste vllazni që obsesionet dhe zveset janë prej shejtanit. Atër shkon të psikologu musliman dhe jep disa mënyra. Apo? Shkon të hoxha jep disa mënyra fetare. Edhe kjo e te i kalon. Parrukje të zonë. Parrukje te i kalon. Edhe qka me thonë? Ska gjina. Së më shme thonë ska gjina vlo. A i pëtë bon vëzvese shejtani. Po ti, po din me menagju këtë shejtan. Po në disa raste nëse shejtani që silët në për end të gjakut dhe të ka shkaktu, brenda në trup të ka shkaktu smundje. Ka të shkakton edhe smundje fizike gjini. Edhe smundje fizike, jo vetë smundje shpirtërore. Edhe smundje fizike. Bile, bile, disa studime e kanë vërtetu që edhe kanceri është një prej shkaqeve që edhe gjinët ndikojnë. Edhe gjinët ndikojnë në kancer. Në syshi, për shamëll, sikri, gjitha këto mund më ndiku në kancer. E nëse jetë i mbështetur në Allahun subhanahu wa taala, dhe ja ke mbyllë dyrt shejtanit, atëherë e ki ma letë. Mirë po jo që me i mohu gjinët. Sa atër e pibije që ti po i mohon, krijesat e Allahut subhanehu e ta'ala. Do më thonë, meri shkoqet mbrojtse, do ti te i kalosh më lehtë gjërat, përveç nëse donë Allahu subhanehu e ta'ala me të sprovu. Për shamë, vllazni, edhe një qështje. Ta zonë, nëse ti imunitetin e ki dopt, edhe u futën viruset në trup, viruset. Edhe të shkaktoj, ta zom, të shkaktoj, ku e dihune gripnat ndryshem, apo këto gjëra smundjet e frymarjes, apo gjitha këto gjëra të shkaktoj. Tash virusi çka bën? Virusi e qel, ja u bën autostrat, vend, ja u bën autostrat trupi, bakterjeve. Që bakterjet pastaj me ndiku, edhe mu bo hala ma dom ma i madh. Po nëse imunitetin ti e ki të fuqishëm, imuniteti i lufton viruset dhe nuk lejon pastaj bakteriet me ardhë. Se virus nuk është shumë i rrezikshëm shkajnë bakteriet. Bakteriet pastaj shkaktojnë tazom, mundën me shkaktu inflamacion të mushkënive apo edhe doma edhe më të mëdha. Po kret është tek vetja. Ushqimi i shëndetshëm, mbështetje shëndetshëm, mbështetja në Allah subhanahu wa taala, gjitha këto gjëra nëse ti i bën, atëherë ka më të vështirë shejtani me ndikut të ti. Po nëse nuk ndikon dhe ti i ke marrë gjitha këto mënyra, nuk do të thotë që me i mohu shejatinët. Apo çfarë thot shkenca e rreth këtyre gjërave? Njerëzit e kanë limitin e kufizuar të shikimit, vllazni. Çdo sen na nuk mund të shikoj, po i besojmë. Na nuk e kemi shikimin e kafshëve. Na nuk e kemi shikimin e macës. Na nuk e kemi shikimin e gomorit. Na nuk e kemi shikimin e gjelit. Këto e kanë vërtetuar shkenca. Thot aftësia e sistemit të shikimit të njeriut është e limituar, gjithsesi krijesat të ndryshme kanë nivele të ndryshme në dallimin e dritës dhe rrezeve. Shkenca vërteton se njeriu nuk mund të shikojë mbi nivelin e rrezeve intra të kuqe dhe as në nivelin nën nivelin e rrezeve ultravioleta. Mirë po, te gjelat dhe gomarët limiti ndryshon. Gjeli mund me pa gjëra që ti nuk i sheh. Thot qëfar, rrezet infra të kuqe janë 57 në më. 527. Syri njeri u ca është derin 445. Dhe më thonë, rrezet infra të kuqe janë dhe 527. Ndërsa syri njeri u është 445. Mbi 445 së mund me pa. E kush pishe qëto 527? Thot kjo është temperatura dritës normale. Ndërsa ultraviolete janë në nivelin e shikushmërisë njerëzore, ato janë vetëm 32 nm. Gomarët kanë mundësi të shohin përtej rrezeve infra të kuqe. Përtej 527-shit. Gomarët. Që i bie që këta po shohin krijesa që ti nuk mundesh mbi. Shkenca këto vërtetën. E çe hadithi pejgamberit alayhis salam. A e kuptoni?
Shkenca po thot që gomorët shohin më shumë se njeriu. Njeriu e ka din 445. Ndërsa 527 është rreze infratëkuqe. Mbi 527 gomori e ka. Mbi 527 e ka gomori që mundet me pa krijesa që ti nuk ishe, ishe me lajkët. Pastaj thot, thot ndërsa djalli, shejtani i cili është prej gjindve, është i krijuar nga zjari. Rrezet infratëkuqe më së shumti kanë origjinë nga nxehtësia dhe zjari. Dhe thot temperatura mbi 527 janë rreze infratëkuqe. Nga anë tjetër, gjelat e fushës shohin përtej rrezeve ultraviolete, ndërsa engjët janë krijuar prej dritës, ndërsa rrezet ultraviolete janë niveli më i ulët i temperaturës, pra 32, i pakapshëm për syrin e njeriut, mirë po jo i tillë edhe për syrin e gjelave të fushës. Sot e ka vërtetuar shkenca këtë gjën, dërsa para 15 shekujve, Muhamedi a.s. me ka të regu këto rreze ultravioletre, infratëkuqe e koedione, i ka të reguar Muhamedi a.s. dhe kjo akoma ma shumë në ashtën bindjen ndaj fjalëve të Allahut dhe fjalëve të pejgamberit, sallallahu aleyhi vësallem, subhaneke Allahume, wa bihamdik, shkedu an la ilaha illa ent, estakfiruke vë e tubu ilik, Allahu yushbir left.